shqiptar. Ti bëraj të rimave me nam, juga ambël në salam. Jam nga kan Kosova, nga Ulqini e Gjakova, nga Prishtina e Gostivari, dhe Prekaza dhe Jashari. E duam Shqipërinë nga Tirana në Prishtinë, nga Shkupi në Ulqin. Shqipe për mire, jam aty ku ti je, jam Shqipëria e re. Shëndëron, ku te u ta mbretëron, fjerë byli së djellën ndriqon, Perëndia Apollon. Gjirokastra, Malakastra, Guritat po Guritat, Tepelena, mbi Kalaha, Kuriron dali pasha. Në Prishtinë, nga Shkupi në Ulqin. Shqipe për mire, jam aty ku ti je, jam Shqipëria e re. E duam Shqipërinë nga Tirana në Prishtinë, nga Shkupi në Ulqin. Shqipe për mire, jam aty ku ti je, jam Shqipëria e re. Të nderuar pjesëmarrës, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë tryezë të rrumbullakët. Lëvizja Shqipëria e Re prej disa javësh është fokusuar në organizimin e tryezave të rrumbullakta në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Deri më tani kemi realizuar të tilla tryeza në Lushnjë, Fier, Kavaj, Elbasan, Mamuras dhe së fundmi ndodhemi pikërisht në qytetin e Shkodrës. Qëllimi kryesor i këtyre tryezave është që të përthithim sa më shumë ide, mendime, sugjerime, të cilat më pas do të konkretizohen në një platformë të caktuar dhe do të dërgohen për të shqyrtuar në institucionet me fuqi vendimarrëse. Temat për cilat do të flasim sot kanë të bëjnë pikërisht me 4 pika kyçe të shoqërisë tonë, do të fjalë pikërisht për arsimin, punësimin, shërbime sociale, si dhe për ide dhe perspektiva për vitin 2012-2021. Si koordinator i Lëvizjes Shqipëria e Re, e quaj të hapur këtë debat dhe pres nga ju sa më shumë bashkëpunim. Dëgjoj nga ata që arsimohen, që mësuesit vazhdojnë me të njëjtat metoda të vjetra të japin mësim brezave të rinj. Ka një mungesë të theksuar të updatimit të tyre me metoda të reja, me informacione të reja. Edhe i shohim shpesh në fakt më shumë fëmijë këtu në Shqipëri se sa jashtë që çantat e tyre janë shumë të rënda. Nuk e di nëse ju ka bërë përshtypje kjo gjë. Me thënë edhe mjekët dëgjojmë shpesh që mos i lini fëmijët të mbajnë çantat, prindër mbajani çantat fëmijëve. Po nëse do futesh thelbi i këtij problemi nuk është pesha e çantave, po është mënyra se si mësuesët i drejtojnë nxënësit e tyre për të mbajtur gjithë ato libra në kurizë dhe mbrapa në mendjen e tyre. Unë personalisht do të sugjeroja më shumë trajnime. Më ka bërë përshtypje një trajnim i disa mësuesve, 500 mësuesve në Tiranë. Kishin ardhur 30 specialistë nga SBA-ja që i trajnonin në lidhje me një projekt të ndërbërësit dhe ndërthyesit, që i trajnonin ata se si të jepnin të merreshin me probleme sociale, më duket, të nxënësve në Tiranë. Kjo është një gjë shumë e mirë, po pse vetëm në Tiranë? Ka shumë probleme sociale gjithkund nëpër Shqipëri, ka shumë probleme sociale në vendin tonë, pse vetëm aty? Këtë do të sugjeroja unë, të ngriheshin komisionet veçanta, grupe pune, sepse unë mendoj që nuk na mungojnë burime informacioni, ka burime informacioni nga do. Të edukojmë mësuesët tanë që të mësojnë për veten e tyre, edhe të mësojnë më mbrapa fëmijëve tanë. Diçka tjetër që do të sugjeroja në Shkodër, vendi ynë është një vend goxha i varfër. Edhe dëshira për të arsimuar nuk i mungon shkodranëve, jam e sigurt për këtë gjë. Por ju mungojnë mundësitë financiare. Do të sugjeroja për ata që nuk kanë mundësi ndoshta të vazhdojnë universitetin, sepse tarifa e regjistrimit për çdo vit po bëhet gjithnjë më e shtrenjtë tani që universitetet menaxhojnë vetë këto gjëra. Do të sugjeroja hapje shkollave profesionale shtetërore,
që janë pa pagesë, ose një pagesë minimale që mund të vendoset që është e përballueshme nga familjet e varfra. Sepse një vend do të jetë më i zhvilluar nëse ka njerëz që janë të zhvilluar vetë dhe arsimimi është baza e zhvillimit. Punësimi, puna në të zezë është shumë keq për vendin tonë. Me thënë, është si rregull që një biznes të regjistrojë duhet të ketë paktën një të punësuar, ta garantoj që ai ka shumë më tepër se sa një të punësuar, por vetëm një është i regjistruar me pagën minimale. Edhe nëse ai merr pagë më shumë se sa minimalja. Çështja është se duhen kontrolle të rrepta. Së pari duhen hapur vende të reja pune. Sepse në rast se ti ke mundësi të punësohesh diku tjetër, ti ke aftësi edhe forcë dhe guxim që të ngresh zërin e të ankohesh punëdhënësit tënd, sepse e di që nëse ikën për aty ke një vend tjetër punësimi. Dy mundësi që janë, ose e para të hapen vende të reja dhe e dyta të ngrihen ato komisione të punësimit që janë, të jenë funksionale. Sepse ka komisione të zyrave të punës që janë të paguen nga ne, sepse ne i paguajmë me taksat tona, që të kontrollojnë për sigurinë tonë në punë, por që vinë njërë në 10 vjetë ose fare të puna ku ne punojmë për të kontrolluar se si trajtojmë ne. Sepse në rast se unë do kem guxim të flas, në momentin që unë të flas, unë jam e përjashtuar e flakur nga vendimi i punës. Ndërsa për probleme sociale, diçka që unë kam asur kohët e fundit, jo personalisht, por që kam dëgjuar, është ka shumë probleme në shpërndarjen e banesave sociale në qytetin tonë. Banesa sociale, domethënë janë disa pallate që ndërtohen për persona të cilët nuk kanë mundësi strehimi, të sigurojnë vetë strehimin e tyre, ose për familje të reja që sapo janë krijuar dhe shteti i mbështet nëpërmjet këtyre apartamenteve ose nëpërmjet dhënies kredive të buta ose pa interes. Kështu flitet. Unë njoh familje që me vite të tëra e meritojnë atë gjë dhe nuk po e arrin dot. Për shkak se prioritet i këtij komisioni të ndërtuar janë ata që kanë lek, kanë mik, edhe mund të duket që sharake, por unë do vazhdoj atë që Dejani filloi, që edhe këtu merret kredi për të paguar që emri të vendoset në krye të listës, edhe ti e merr këtë shtëpi. Pastaj mbrapa merr një kredi tjetër për të marrë për ta vënë prapë emrin në krye të listës, për të marrë një shtëpi tjetër, e të lëshon me qëran dhe me qëran që merr pagun kredin. Domethënë janë gjëra absurde që ndodhin në mesin tonë dhe nga ana tjetër në cepat të rrugës së të lagjeve tona shohin familje teje të varfra. Domethënë që nuk e di vetëm po mos ti jesh njëri, nuk prekesh nga gjendja e tyre. Këtu ka njerëz të tillë. Sugjerimi im është të ngrihet një komision i jashtëm. Jo me Shkodran. Një komision i jashtëm. Njerëz që vinë nga jashtë, edhe këtu, do thuash, po edhe këtu s'hyn dot korrupsioni, edhe këtu hyn. Korrupsioni hyn gjithkund. Por të paktën është pak më e vështirë për të shkuar deri atje, pak më e vështirë, jo shumë, po pak më e vështirë. Të ngrihet një komision i jashtëm që t'i gjykojë çështje, sepse këto familje që kërkojnë strehim janë të regjistruara të gjitha, me të gjitha dokumentacionet. Ti shqyrtoj të gjitha ato dokumentacion komisioni që vjen për jashtë ai i brendshmi. Organizmat e ngritura nga qeverisja vendore apo qendrore nuk janë duke funksionuar ashtu siç duhet, që t'i ofrojnë konsumatorëve sigurinë që duhet të kenë në një vend normal. Kështu që le të jemi njerëz pozitiv. Edhe nëse duam të sjellim një ndryshim, le ta fillojmë nga ne. Se cili prej nesh mund të bëjë diçka. Policia krimit ekonomik, po, shkon nga parat të parat. Për arsimin, ndëshkimëria, të ndëshkohet dikush për rushfet, për gjana, është e pa mundur në Shkodër, Edhe për mendimin tem, vetë shkolla du të ketë një forcë taske që e vun atë pedagogun me shpalla për mua. Sepse kur shkon direkt nga ajo, nga individi që ankohet, e merr ajo. Mund të ofrojnë shumë vende të reja pune. Për shembull, si përmendni shkollat profesionale, kur nesër të hapet një shkollë profesionale, pse mos të hapet një repart për shembull për marangoza, për saldatora, të krijohet për shembull një repart që bananie, pasi kena të gjitha të mirat, kena në një rrezë prej 50 kilometrash, besoj se i kena të gjitha, detin, malin, liçenin, fushat, gjitha. Atëherë,
Tu kriju shkollat profesionale, krijohen edhe vende të reja pune. Do thonë njerëz që janë të aftë për me punu. Kur t'jen njerëz të aftë për me punu, nuk ka kurse si të dalin me hupja ajo që do të ndërtohet. Për shembull një repart nuk do dalin kur me hupje për arsye se ka njerëz të aftë për me bëhet punë, do krijohet gjëna dhe tregu do gjehet. Pasi shohim që anëtarët si thamë investitor të huaj. Kur vin investitor të huaj, çmimet në Shqipëri kena vore që janë më të lira se çdo vend Ballkanit paktën. Dhe to kanë vend çmimet më të lira pse ai investitori i huaj më parë blen këtu. Pasi cilësia do të jetë më e mirë, çmimi më i lirë dhe do blihet, do të ketë edhe treg pune. Për është rroga 20.000 lekë minimumi. Më tregon ti në cil lokal të Shkodrës, që tha djem kamarierë, në cil lokal të Shkodrës se ke pagën mi 20.000 lekë. Pse qeveria nuk hap vende punet dhe nuk kontrollon çdo lokal ose çdo vend që është e aftë për të ofruar punë, pse nuk kontrollon dhe ofron rrogën që duhet me kanë. Askund në Shkodër nuk ka kërkush që kërkon ose ofron një vend pune me të gjitha rregulla, me sigurime shoqërore edhe me një rrogë të mirë. Qeveria thot 20.000 lekë duhet jetë minimumi për rrogë. Askund nuk e kam pa hala që qeveria kontrollon sa rroga jote. Për sa i përket arsimit, gjithmonë kena kanë të idesë që shanset e barabarta për gjithë për të hyrë në universitet. Por me kalimin e kohës fillen të ndryshon edhe kjo shanset e barabarta. Pse? Po shohim çdo ditë që në universitet po hin gjithkush. Vjen keq me thonë kështu, por kjo është e vërtetë. Unë jam me mendimin që shkollën duhet ta marrë ai që është i aftë për me hyrë në shkollë. Shohim që auditorët e sallat e fakulteteve mushen përgjithsisht me studentë dhe 2 bankat e para janë përqendruar. Tjerët me celular duke çatu, gjoja laptop, punime, detyra kursit. Janë domethënë probleme që ose për sa i përket korrupsionit. Pedagogët, nuk është të thonë që pedagogët tonë nuk paktën fakulteti ekonomik që kam studiu vetë. Nuk është e vërtetë që pedagogët nuk përdorin metode të reja, por ato i përshtaten gjithmonë nivelit nxënësve që kanë të bëjnë. Qose ata nuk e përballojnë edhe një nivel krejt mesatar, çfarë metode është reja duhet ju japim atyne? Në emër televizjes Shqipëria e Re, ju falenderoj të gjithë dhe për pjesëmarrjen tuaj, si edhe për temat që ne diskutuam së bashku. Urojmë që të jemi të gjithë të bashkuar dhe në tryezat e tjera që ne do të zhvillojmë në qytetin e Shkodrës, pasi ky është vetëm fillimi. Faleminderit.